Lideri opozitës Sali Berisha akuzoi kreun e qeverisë Edi Rama se me shpjegimin që bëri për skandalin me zyrtarin e lartë të FBI-s ka mashtruar qytetarët shqiptar. Në konferencën me gazetarët, Berisha deklaroi se Kongresi i SBA-s është përqendruar në një hetim të plot në aferën me Goni Gëll, ndërsa u bëri thirrje qytetarëve që në datën 11 shkurt të jenë në shesh për të protestuar kundër majorancës socialiste. I shkretuar në shpirt për të mashtruar shqiptarët i vjen si një bombë, njoftimi i dytë se ka filluar një hetim i dytë për Edi Ramën krahasë prokurorit të Shteteve të Bashkuara. Kongresmenët Jordan dhe Getz, që kryesojnë komitetin e hetimit, njoftojnë se kanë vendosur të hetojnë çdo regjistrim personal të McGonigal. U bëj thirrje shqiptarve me datën 11 ta krejmë nga jo detyrat, a këte person, këte parazit, këte hajdut. Për komisionin hetimor për këtë skandal, Berisha u shpresë të ngrihet pavarësisht deklaratave të bëra nga majoranca socialiste, ndërsa gjetjet e tij do ju përcivën autoriteteve të SBA-s. Komisionin hetimor do të angrenë, është komision kushtetues dhe s'mund ta pengoj kush. Do t'jap një kontribut të madh në hetimin e këtij problemi dhe jam i sigurt se gjetjet e tij do ja përcjell që të gjitha autoriteteve të Shteteve të Bashkuara. Sikundër komisioni do përpiqet në rrugë zyrtare të vendos lidhje edhe me komisionin e Kongresit të Shteteve të Bashkuara. Sali Berisha denoncoi qëndrimet e paprecedenta që Yuri Kim ka mbajtur ndaj tij, si dhe theksoi se ambasadori i SBA-s në Tiranë ka mbështetur tenderat pagar. Ajo mendoi se unë mund të shantazhohesha. I thot një deputetit të Partisë Demokratike si mesanxhir shko dhe thuaj se në qofë se gjerë nesër Sali Berisha nuk pranon këte, ndaj fëmijëve të ti, ndaj ati, ndaj këti, do të bëjnë, do të nërmerën këto masa. I përgjigjem me qetësi, them, mos çoni për nesër, po merrni sot. Ajo në këtë aspekt ka tejkaluar çdo lloj limiti. Por, ajo ka qenë, ja u them unë ju, promotore bizneseve pa tender të hapur dhe ato janë baraz korrupsion. Ajo ka mbrojtur koncesionin e skavizës pa tender. Për zgjedhjet vendore të datës 14 maj, Berisha deklaroi se është i gatshëm të bashkëpunojë me çdo demokrat përveç Ali Bejt dhe Bashës, të cilët sipas tij janë marrë peng nga Edi Rama. Një dyshe është në kontrol të plot total të Edi Ramës, dhe kjo është dyshja Ali Basha. Ndaj dhe demokratët i bashkojmë shumë më tepër gjëra se sa i ndajnë